Në rubrikën Lagja Kurita kam kënaqësinë e veçantë që kam një personazh mjaft të njohur për të gjitha moshat. Kam këtu aktoren e njohur Valina Muçolle. Përshëndetje e dashur. Përshëndetje Nora dhe faleminderit shumë për ftesën. Më pëlqeu shumë natyra e emisionit, që kemi me folt se zakonisht nuk kena pas eksperiencë marrë me folt për fëminin, që është pjesa më e bukur, edhe i ruajm kujtimet më të mira për asaj kohe. Na i mjarë të në lagjën ku ju keni kujtime ma të veçanta. Shë Ulpiana, që me të të lagja ma e mirë për mund Prishtin, unë e këtu këmë lindë dhe jëmë rritë, dhe dhe me thone këmë kalu fëminim pjesën ma të bukur tjetës. A më tregojnë qëfar kujtime e ki në këtë lagjën? Qush ka qenë ajo periudhë? Periudha, dhe me thonë, na e kemi prietu periudhën, ka qenë vitet 90 që është shumë fështira, e din ato gjenërata që kemi prietu që klasë 2 në bjullin e shkollave, situata ka qenë e tilë, po fëminimat bukur rolë kësh ka pasë. Edhe unë sëtë, dhe ne kom andrë, ne kom vajzën 6 vjetë, është shumë dhimët, e marrë shumë shpesh këto, i tregoj që shkena lujt, i përshkry shumë shpesh fëminin teme. Ata sot jetojnë koki tjetër, po fatë kështesh nuk e kanë atë knatësin që kemi pas na. Na kemi pas fëminin shumë të bukur, shumë të lumë tonë. Sa ke qenë e lidhur me këtë lagje? Unë shumë e lidhur dhe jam hala shumë e lidhur, si kom prend tash këto, unë jetojnë tjetër lagje. Po, është lagja ma e dashtën, ma e mira, përshin edhe vetë Ulpiana. Na kemi qenë shumë fëmi, që jemi rritë bashkë, sa të vazhdojmë me majtë kontakte shumë të ngushta. Kemi qenë lagje shumë kreative, lojna të ndryshme, kemi lujtë shumë, po loja e bejsbolit ka fillu pikresht për ertë parë në Prishtinë të kjo fusha këto për balë që sigurisht kalojmë të ashtë dhe anej. E kemi lujtë natë partë. Po, qëfar fëmi e keni qenë? Po, si mban me ndetën ose sa të regojnë? Fëmi i gjallë. I gjallë, energjik, e kom në fatë pjesë të energjisë dhe sot dhe të rashëgoj për fëmi, i lirë, kokë fortë, që do karakteristika që më kam për cilë, edhe sot. Sa shpesh vjenë këto edhe vizitorën këtë lagje? Vishëm shpesh, si kom prëndë, e kom vlaunë e madhë që jeton këto, për balë prëndëve dhe kom motërën, vlorën, valonën, edhe vishëm shpesh. Edhe antërën e sjeli këto, në park, me thonë, shpesh. Ta shpën alojnë edhe punt, po prapë mundësia e parë që mjepët, shumë shpesh vi, edhe e shfrytëzoj rastin me i këthy kujtimet e mija, me thonë, me prietu nostalgjin të viteve të mija të arta, po edhe një kësështë andra mundohna me i prietu sa do pak që ato që i këmë kalion e fëmini. Sa ka ndryshu kjo lagje? Ulpiana nuk ka ndryshu përshka kësështë nuk ka pas ndërtesa të reja, është parë ku apsira, fatëmirësisht që nuk e kanë shkatru, nuk e dyqysh, edhe pse kanë shpëtu, është lagja kryesisht ka mbet, ka ndryshime pa tjetër, po jo ndryshime të mëdha, si që ka qenë edhe për që ato është, që ato në lidhen nuk në kam prish, ajo shia, kujtimet, se nuk ka ndryshu shumë. Cila ka qenë një ndër e Valinës dvogël? Na dvogël, në kërë thash pjese o andrave, na kemi bë këtu shumë edhe shfaqje. Edhe kemi dalë artista për kësaj, ka bëgi për kësaj lagje, si do mos të e të rëthenishet. Ka, si ka qenë, edhe shkrimtar kemi pas shumë edhe artista është lagje atil. O andra ime që të mund kanë qenë të lidhën a me artë, edhe i këmë dje ka të andra prej e vogël. Cili ka qenë rolli ju ndërsa kur jeni marrë me lujtë fëmijë të gjithë bashkë dhe se cili e keni pas nga një rol? Më varet se na kemi qenë dy grupet, mdhajt edhe natë vezhle të lagjës. Neve, kur bëjshim serialin, si do mësë Twin Peaksin që më kujtohet mu, ka qenë shumë i njoftë të natë, ku na kemi qenë matë vegjen, neve na lejshin shpesh të pjesa teknike, na epshin ka një rol të vogël, po kryesisht rolet kryesor i mërshin këta të lagjës që kanë qenë matë mdhajt. Mas ne i di që bëjshim shfaqje këto, ëndra tona, i bëjshim durt me tempera, gjelbërt, dhe me thonë ushtrishim këtë mbari, këna pas shumë, bëjshim shfaqje e gjana tila, dhe me thonë, lojna që lidhen me artin kreative. Pa keni lujt edhe na i lujt rëzikshme, se kena ka pas ma herët edhe disa lujt që jenë kërë pak ma të rëzikshme? Jo, na shumë të rëzikshme nuk kemi pas, këtu për shambull tash është ndryshe, sigurisht, për shambull kere kanë kalu shumë pak, edhe na e mërshim kasetat kanë qenë, nëse i malin men,
se ti është sigurisht që prap gjendronat shmajri, edhe mërshim shiritin, li lëthshim prej shtyllës në shtyllë dhe shkryshim stop. Na om shefshim në ato kanalet, rrëdh në banesës edhe kur mërishin, kur një keru këthejke, dilshim kejta, që to e këna bo, do më thonë, nuk ka qenë rrezikshme, rrezikshme s'ka qenë, po, a di që është loj ma e veçantë, për ndryshe këto që janë lujtë, kemi bazë ditën e tenisit, gjithmonë vikendin baseballin, këto, këto shfaqet që i bëjshim, serialet, mas ne kemi pas ne u sjellë si për bal, aty i thëjshim puna, aty shkëshim e mbledh, jo, bëjshim qërshi, atë kërë bëjshim në përpem, rëshim, po kryesisht në përkrej tulpianën. Mas ne një loj që kemi pas shumë bukur, ka qenë loja u qytë plane. Ndojshim dy grupe krejt lagje, vizatojshim lagjen, edhe ta shkolla, sa më Prishtina, për shambull kisha, këtu parko dhe vëqe, bëjshim me shigjet, ka kemi shko. Po gru, ndojshim dy grupet më dha, edhe më shefshim grupi tjetër në kishin marrë me nga kërkum. Lojnë atë ndryshme. Ju tha që më bari kontakt ende me, po, me këtë shoqëri që e këni pas. Si e kujtoni këtë kohë, ndërsta? E kujtojmë shumë shpesh, më lidhe me, shumë kemi pas fëmini shumë të bukur, që sot fëmit nuk e kanë. Na kemi kry detyrat, sigurisht, kemi arër prej shkollës, mas ne deri në mramje jashtë. Kemi mësu, oraret kanë qenë, pa tjetër që në respektu të mësimit shkollës, po pjesa tjetër ka qenë jashtë, bilem kujtohet në orë policore, kërë ka qenë vujshim shumë se dilshim prend me na thirë, 10 minuta para orës policore, na të i thonë për poshtë lana dhe pak, dhe pak, dhe fëmi që në rritë jashtë. A ka qenë ma e mira e kosës atash? Shti largë ma e mirë, jashtë zakoneshte pak rasushme me kohën që përjetojmë teknologjisë, jashtë zakoneshte. Mësë me harru, me kujtu, kjo lagje lidhët me mund sot që kom nostalgji, unë e kom edhe një ndjenjë zbrastije tash kur vi, unë ju më rrit me Arzana Krajën, regjizorja ndje, regjizorja njoftën e filmave që nuk jetën ma, edhe nëse më lidhët dhe që kam lidhë shumë sërë Vikto dhe Mali për Arzanën, dhe kësha dosh me kujtu se jena shoqet feminist, unë e kujtaj gjithmonë, ajo i mungan krejtve, po edhe ka qeni ikone ulpianë në zonë, dhe sërë të vje kom një shumë madhë, shumë zbrastin, shumë pikleme, ku basë jemi rritë bashkë, kemi momentet ma të bukura bashkë, edhe gjithmonë që ato që lidhët me ulpianë në shtarzana aty. Unë të falenderoj shumë për këtë pjesë, që ndove me nive. Edhe na po shkojmë pra edhe tek shkolla, ku keni kujtime gjithashtu. Ardhëm këtu në shkollën ku ju e keni përfundu, që shpëndia është kur vjen këto? Edhe shkolla është pjesë, sigurisht filloria është pjesa më e rëndësishme e jetës, pasi që jemi bashkë, kohën më të gjatë shkollimit e kalojme të fillores, edhe kjo është pjesë e kujtimeve shumë dashtëna. Nostalgjia sa më Prishtina më kara dhe masi e kom kry me nipat edhe mbesat, me arë shumë shpesh edhe kom shfrytëzuar rastin që të mund mi taku arsimtartë. Hasan Prishtina në atë periudhë ka qenë në shkollat më të mira, në thonë nivel të Kosovës.
me nostalgji ku t'i alua mësusën ti me të ndjerë në bahat e shion, mësusë jashtë zakonshme, pa përsëritshme, edhe gjithë arsimtarët i kemi pasë realisht. Qëfar kujtë në kime, mësusën, qëfar këshila të ka jepë? Une mësusën ti me marë shambull të gjitha mësuset, ajo ka qenë në... Për, dhe më thonë klasën e 4, për një gjyqtarë ka dalë në pension edhe nuk i ka pas pa mundën për me na për cilë dherim fond, kur ka kalu mësusja, kur ka dalë në pension, jemi smu, gjithë krejt klasa, krejt tjetër sisteme që ka përshojim sot. Më thonë ajo ka gatit psikologjin, natyren e se cilit fëmi, ka punu me se cilin fëmi, ka punu seriosisht, është punu seriosisht në atë kohë. Kujtimet më të mira, i kam përmës me zgjatë shumë, me lavdu, dhe me thonë mësuset, thashtë dhe njare pa përsëret shme. Si keni qenë ju si nëzënëse? Jo, si nëzënëse kemi qenë gjallë, po nëzënëse atë mirë, jo problematik, kemi mësu, kemi kalu shumë mirë, unë me shëqëni në shkollës filore, që i përshëndes krejt, jemi sot shumë të lidhën, takohemi shpesh, shumë shpesh takohemi, me ta, kemi rujtë se shumica jemi prej qerdhës bashkë, edhe shkollën filore kemi kryë, dhe sot e kemi një lidhje shumë të ngushtë me njani tjetrin. Cilat janë kujtimet që të shfaqen mas shumë të mendje gjatë kësaj periude? Gjithmonë ato e pas banesën afrën me shoqen të me të ngush Drëntinën, Drëntina Vincën, gjithmonë në nisëshim të fundit. Edhe pjesën ardhë dhe shkollë gjithmonë e kemi bu me vrapë, se shkolla afrë gjithmonë të vënu, të unisë shpesh. Po gjithë shka ka qenë, bre krejti kemi më rjedhe lojnat edhe mësimin edhe aktivitetet, ndryshme kemi pas aktivitetet shumë, periudhë shumë e bukarë. Kujtime shumë mira, mas në vazhdojsh atë gjithmonë, me shkollën tash, dhe me thonë që në rritë një patë, ka ma e gjatë që s'kom qenë, po sa i kom pas një patë edhe mbesat në shkollë dhe kom vizitu shumë shpesh. Unë e bëhuj pak edhe të profesione, po të pës, cili ka qenë dorësa një rol pak ma i vështirë edhe që ka qenë ma e vështirë për juve? Roli, nuk ma e vështirë varsisht, s'po them se harrohet. Na unë tash sa e pata premierën para dy javësh shtëpia në Selena me regjizore se vdia jetë, në aty kom rolin e infermierës Laurës. Ka qenë proces, është dram, është temë sociale me që bëhet fjalë për një gru që braktis familja dhe e, bin, është e smut me kancer e bin në azil pleqve, një plak, dhe me thonë e jona. Edhe unë e luaj rolin e një infermierës që përkujdesesh shumë për tokë, si proces e kemi pas vështirë se natyra e veprës ka kërku shumë përkushtim. Po që masi që përfundon premiera krejt harron, nuk isha thënë vështirë se i harron. Sa lodhësh në procesu shumë e vështirë, kur përfundon e harron, po sigurisht që teatri donë shumë a shumë impenjem se filmi, se serialit, gjanën dhe tjera, teatri është ma i vështirë, donë ma shumë përkushtim. Po jo, s'kisha thënë të vështirë. Se unë rolin kërëmare punoj me shumë qafë, nuk e kam periudhë të ngarku me atë. Na kalum në për etapat të ndryshme të jetës, sone pa më të regon, a kështë ndryshu diqka nëse ishe këthy prapë në kohë? Jo, nuk isha ndryshu. Nuk e besoj me krejtë mirat dhe të këqijat, përveç aty në humbjeve, që s'kisha dash me ndodhë, sonë e kam edhe këtë mbesën që dëjshë a me kujtu që më lidhin shumë, Dianën që nuk jeton ma, është vajza motrës teme, që ajo është plak, du me thonë, e jamja gjithë jetën, është dhimbja ma e madhe jamja, që dhe ato e kom shusë në shkollën, shumë shpesh kërë shë shkollën, kërë i tulpionën, i kom kujtimet me to me Dianën. Ato kësha dash që atë periudhë, këtyne humbjeve me te i kalua, jo mës me ndodhë. Për ndryshe, diçka jo. Këm pas fëmini shumë të bukur, jetëm dheri tash, më dhoni, realisht të këm kalu shumë të mirë, shpresoj që me qenë edhe ardhë mja kështo, nuk kam diçka që kësha ndryshu. Sa ka ndryshu karakteri juj në për vite? Në për vite, nështë karakteri nuk ndryshu, është sigurisht që pjekë, është rrethanat në dikojnë, unë e menoj që të ndryshën në amësia, momentin kërë bosh në anë, ki komplet bëtë kuptim tjetër për botën, unë menoj që me lindje në antërës ishë ndryshë. Krejt gjana, dhe me thonë ishe për një kantit të ndryshë, të bënë shumë matë ndjeshme, matë përgjeqshme, njeri matë mirë, menoj që të bënë amësia, njeri shumë matë mirë. Kjo, për ndryshë jo. A ka disa
Në karakter, ndoshta që të kanë gjo, vajza? Jo, në karakter, Andra, më i me thonë që shumë pak më ka për në gjo, ma shumë pamje, është ma shumë si baba e vetë, Andra është natyrë ma e butë, është shumë ma e qetë, njëmë shumë ma energjike, ma temperamente, shpesh ma nervozë, Andra është ndryshe, e ka natyrën shumë ma qetë. Unë falenderoj shumë, ishte Ignaci e veçan, ndryshe edhe pëdokër shumë bukër. Falenderit shumë, unë e për dukjen ti me sot, si më që herët dhe s'kësha mujtë vetë më bogati, e kësha falenderu shumë grimerën time që për kujdesët gjithmonë për mu, Anila Leshes, se du t'mja, e kemi për bërë që mja thonë, i kohak Arbnora, më thonë është Anila Leshes është e parku i qytetit. Kësha do është meritoni falenderem. Unë të falenderoj ty shumë, se dhe ndonë sa ta shpëtoni na vështërsohet puna. Falenderoj shumë për këtë pjesë që e tregove për neve, të pak të ndoshta ka qenë një intervjis pak më ndryshe se që keni bërë zakonisht. Faleminderit shumë Noru, kënaqa shumë në intervjis, unë nuk jam natyrë që i du intervjistat, e kom thanë shumë herë, s'kom kur gjë po pritoj. Nuk është që du me dalë me folë, kur s'kom që ka me folë natyresht, po kjo kënaqa dhe që dënë me vazhdu pjesën e dytë, edhe tretën këm qka me folë. Në fërat, shkojmë të gjimnazit, dhe me thonë të këm shumë qka me folë për shkollën e mesme, na kemi mësu në shtëpi shkolla, unë e këm qenë gjimnazit sa mi frashere, e kemi Vranjef, se shtëpia ka metë muzej familje Zërtica, edhe për ta kemi shumë qka me folë. U bo, me një pjesë tjetër kemi me folë edhe për një pjesë tjetër tjetës tonë. Falënderit shumë. Unë falënderit shumë që ke qenë bashkëpunuese me mu. Falënderit shumë edhe unë kënaqa shumë. Shumë falënderit. Falënderit.